Shoqëria kulturore artistike Gjeladin Zeqiri është kthyer me çmimin e parë nga festivali multikulturor Kamza 2014 që u mbajt në Shqipëri. Në këtë festival me çmimin e parë është dalluar solisti Jetmir Rexhepi dhe njëkohësisht kryetari i kësaj shoqërie. Rexhepi nga juria ka marrë edhe certifikatën, ndërsa kupën nga kryebashkiaku i Kamzës. Po ashtu në këtë festival si valltar më i mirë është shpallur edhe valltari i shoqërisë kulturore artistike Vullnet Kuqi. Vendi i dytë i ka takuar grupit të Kamzës dhe Drenasit, ndërsa në vendet e treta janë shpallur grupi i Librazhdit dhe Zëri i Trebeshinës. Në edicionin e dytë të këtij festivali, i cili po rikthehet në tradicional, kanë interpretuar artist nga mbar trevat shqiptare gjatë 3 netë sa zgjati ky festival. Organizimi i festivalit nga Qendra Kulturore Kamës dhe nga Bashkia në përkujdesjen e kryetarit Xhelal Mziu ka qenë një tjetër sukses, pasi që në këtë komunë organizohet krahas festivalit punimet e konferencës ndërkombëtare të projektit Jogle me pjesëmarrjen e bashkive nga Italia, Rumania, Bullgaria, delegacionet e të cilve kanë ndjekur natën finale të festivalit, thon nga Shoqëria Kulturo-Artistike Xhelal Mziu.